Mirëmëngjes dhe mirë se vini të nderuar teleshikues, jemi së bashku në transmetim të drejtë për drejtë në emisionin Shtypi ditës dhe ju këtu në ekranin e Report Televizion. Kemi nisur kështu së bashku një javë të re, e cila uroj të jetë mbar për të gjithë ju në punë e kudo tjetër, ndërsa do të nisim fillimisht me titujt kryesor të gazetave dhe më pas në pjesën tjetër të programit do të jemi me telefonatat tuaja për të diskutuar një temë e cila sot kam përshtypjen që do ju interesojë shumë, duke marrë parasysh se ndikon tek të gjithë dhe më së shumti tek përditshmëria jonë. Por fillimisht fokusohemi tek Shtypi, e nisim me të përditshmen Panorama që hapet me krye artikullin legalizimet emrat e 4.920 familjeve që marrin tapit. Në të gjithë vendin, Aloizni publikon emrat e familjeve që kanë gati lejet e legalizimit, emrat e përfituesve në Tiranë dhe 15 qytete të vendit që marrin tapin. Speciale nga faqja 12 deri në faqen 19 vjen për të gjithë të interesuarit. Shohim të tjerë tituj. Nga rroga tek pasuria dhe besimi fetar zbulohen 44 pyetjet e censusit të ri të qeverisë, zbardhet ligji, përgjigje edhe për vitet e bashkëtesës në faqet 4 dhe 5. Nis sot aplikimi 6 ditë afat për të zgjedhur universitetin, si plotësohet formulari në faqen 11. Krimet e rënda, urdhri i prelës, dua emrat e atyre që pohetohen në faqen 7. 6 në burg, zbardhen rolet e grupit si trafikonin në Shtetet e Bashkuara dhe Angli, në faqen 9, dhe Klementin Mile dhe projekti i filozofisë analitike në UET në faqen 10 vjen i plot materiali. Djali i deputetit të Partisë Socialiste përdhunoi 25 vjeçaren, policia vajza e denoncoi para 10 ditësh pohetohet. Berisha zbulon një ngjarje në Kruj, akuzon djalin e deputetit Rahman Rahja, reagon policia, nuk e fshehëm denoncimin. Në faqen 6 shohim ish-kryeministrin Sali Berisha dhe deputetin për të cilin ish-kryeministri i akuzon të birin se ka përdhunuar një vajzë. Nga gjerpërinjt tek fronti i lagjes, Rama dhe Basha batuta në Facebook, përplasja vjen e plot në faqen 2 dhe 3, ndërsa opinionet sot vinë në faqen 21, i pari nga Fatos Lubonja dhe mban titullin Reforma në drejtësi, ndërkombëtarët pjesë e problemit jo zgjidhjes, dhe pilulat e lumturisë nga Agim Baçi po në faqen 21. Ishte faqja e parë e gazetës Panorama, shikues të nderuar, e lëm pas për të shkuar tek një tjetër e përditshme, radha e gazetës Mapo, që hapet me krye artikullin Ditet e nxehta të vettingut, vipat që presin vendimin. Reforma në drejtësi. Brenda 2 ditësh merr fund dilema se kush do të qëndrojë në gjykatën e lartë dhe kush largohet. Nga sot, vendimet e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit për emra të rëndësishëm, si gjykatës i lartë Shkëlzen Selimi, të martën kolegu i tij Artan Broci, dhe në të njëjtën ditë vendimi për prokurorin e Tiranës Dritan Reshka, rivali i Arta Marku dhe dy gjyqtar, sot para Komisionit të Pavarur të Kualifikimit në faqen 4. Media sociale, djali George Soros në jug me Edi Ramën, ja për shtypjet e tij. Djali i manjatit amerikan George Soros, Alex Soros, ka vizituar Bregdetin shqiptar të jugut. Alexander Soros ka publikuar një foto në Instagram me kryeministrin Edi Rama në faqen 4. Droga në Mamina, Sar Bërçeka kërkon rikthimin e kamionit nga ku u ngarkua droga. Me anë të një kërkese të avokatëve të dy kompanive, Ecol Max dhe Arbri Garden, kërkojnë rikthimin e kamionit me cilin u transportua nga porti i Durrësit deri në Maminas kontenjeri, ku brenda ishte edhe lënda narkotike në faqen 4. Libri The World's Most Beautiful Libraries, bibliotekat më të vjetra ku janë memorizuar historitë botërore, vjen sot në faqen 13 shkrimi, ndërsa ulemi më poshtë, nuk lëshojnë kuponin tatimor, bllokohet aktiviteti edhe në resorte. Flitet për turizëm, pas mbylljes së disa hoteleve më të njohura në të gjithë vijën bregdetare, këtë fundjavë inspektorët tatimor kanë bllokuar disa resorte të njohura edhe në Durrës, në faqen 5 vjen materiali. Suplementi Mapo Universitet, aplikimet për në universitet nuk dini çfarë degë të zgjidhni, UET ju vjen në ndihmë me këshillim karriere. Euradius Plus, UET do dërgoj gati 100 student për të kryer një ose më shumë semestra për vitin akademik 2018-2019 nga faqja 9 deri në faqen 11. Komenti sot vjen nga Radu Magdin, të rifitojnë Bashkimin Evropian përpara se të marrë banoni. Koment nga Imam Muhamet Sytari, ndërsa ne nuk e kemi guximin ta kthejmë fen në organizmën e saj, dhe Spartak Ngjela sjell dy fytyrat imediate të shqiptarëve të rrëzojnë këta pushtetar që i kanë grabitur. Intervista në faqen 2, çfarë bindi presidentin Trump të arrijë ujdi me Bashkimin Evropian?
Trump u bind nga statistikat amerikane se përsëritja e vazhdueshme e fakteve, thot presidenti i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker në një intervistë dhe shpjegon se çfarë nënkupton dilli me Donald Trump në faqen 2. Ishte edhe faqja e parë e gazetës Mapo dhe të gjithë titujt kryesor të saj, e lëm pas për të shkuar tek e përditshmja Dita, që sot hapet me kryeartikullin "Këtë herë do vi si Çeçua". Ekskluzive intervista, a do të shkojë Sali Berisha në gjyq përballë Izet Haxhis. Flet Bashkim Nikolla, avokati i ish truprojës. Çfarë privilegji i kanë bërë Izeti dhe mbrojtja e tij Sali Berishës në gjyqin që pritet të nisë në shtator? Cili është roli i Fatmira Hajdarit në refuzimin e gjyqtarëve që tërhiqen nga çështja? Çfarë thuhet për Berishën në dosjen e vjetër të gjykimit të vrasjes së Hajdarit dhe çfarë provash të reja do të sillen në procesin e ri? Çfarë thuhet në drejtarin e një ish ministri, shënimet e një ish drejtori policie dhe përmbajtja e disa kasetave, i plot materiali në faqen 2 dhe 3. Dështimi i qeverisë me shëndetësinë, shifrat, Shqipëria e fundit në Ballkan për mbulimin shëndetësor, situata e rënduar nga emigrimi i mjekëve në faqen 8 dhe 9. Demaçi dhe Rugova, enigma e një mërie politike nga Bedri Islami në faqen 4. Kush janë figurat më të njohura me origjinë ilire nga Mojko Mzeqo, shkrim që keni mundësi ta lexoni në faqen 16 për numrin e sotëm të ditës. Telebingo, emrat e fituesve dhe rezultatet në brendësi, njoftimi i kompanisë. Po ashtu në brendësi keni mundësi të lexoni masakrat fashiste të luftës së dytë botërore nga Arqile Veshi, sindromi i supit të ngrirë, këshilltari si duhet trajtuar, pra dhe këshillat në fakt, falni si duhet trajtuar mjeku në Dita në faqen 14. Ishte gazeta Dita, gjithë titujt kryesor të sajt publikuar në faqen e parë, do e lëm pas për të shkuar tek një tjetër e përditshme, është rradha e gazetës Shekullit që hapet me kryertikullin "Pezullohet kërkimi i naftës në bllokun 5 në kufi me Greqinë". AKBN për Shekullin, kontrata me Capricorn mund të quhet e mbyllur. Historia e kontratës për bllokun detar me kufirin me Greqinë dhe presionet greke në brendësi në faqen 4 dhe 5 vjen i plot shkrimi. Pandora Kumanaku, te partia Zgjidhja pash një zgjidhje ashtu siç e ka vetë emrin, në faqen 7. Lista, legalizimet 4.000 emra që kanë gati lejet në të gjithë Shqipërinë. Personat duhet të tërheqin dokumentin në zyrat e aluiznit, procesin dhe më pas e ndjekin institucionet deri në daljen e certifikatës së pronësisë nga faqja 15 deri në faqen 20. Edi Hila, në Shqipëri mbizotron mediokriteti dhe arti banal në faqen 12 dhe 13. Intervista ekskluzive Zvoboda, Shqipëria në rrezik nga niveli i ulët i institucioneve. Eurodeputeti Hannes Swoboda, antar i Këshillit Evropian për marrëdhëniet me jashtë, flet për shekullin në faqen 6. Rrëfimin faqen 21, shkëlqim prini, jeta ime pasi mbijetova tragjedisë së Gërdecit në brendësi, dhe komentin faqen 9 nga Ramis Lushaj, pse Demaçi dhe Arbnori s'duhet të quhen Mandela, pra një shkrim që vjen në brendësi. Sëmundja që shpëtoi 2 herë nga burgu Lulzim Kullën është dënuar nga gjykata e Durrësit, por për shkak të sëmundjes 3 vite burg kanë kaluar në shërbim prove. Gjykata e Tiranës e ka liruar në 2014 në faqen 15 deri në faqen 20. U arrestua një javë më parë dhe u lë në burg nga gjykata. Lulzim Ademi, apo i njohur gjërësisht me emrin Lulzim Kulla, ka kërkuar masë më të butë për shkak të gjendjes së tij shëndetësore, ndërkohë që nuk është hera e parë që Kulla ndodhet në telashe me drejtësi. Festim Lelaj, ish nën komisari i Fierit harrohet në qeli, kërkon lirinë në faqen 10. Kjo ishte edhe gazeta Shekulli, shikues të nderuar, dhe shkrimet kryesore të saj për këtë ditë të hënë. E lëm pas për të shkuar tek e përditshmja tema që hapet me kryertikullin "Politika në vetting pas drejtësisë do të tregoj xhepat të gjithë politikanët" në faqen 4 dhe 5. Krimet e rënda, duam dosjet me emrat e peshqve të mëdhenj. Gjyqtar dhe prokuror e nisën nga hiçi tani milioner, sot 5 vendime në faqen 4 dhe 5. Rubrika e përditshme Antena brenda familjes, debatet mbi jahtin e milionerit rus në Sarandë. Reportazh në faqet 6 dhe 7, armiqësia e fshatarit ndaj botës tjetër. Velia i thumbon metën, puna është përgjigja jonë për baltën dhe pengesat, përuruam ndërtimin e parkut të 31 të lodrave në rrugën Salibutka në faqen 3.
Po në faqen 3 keni mundësi të lexoni Rama u përgjigjet krerëve të opozitës Berisha Basha, vetingu si ilaç gjarpërinç, opozita ka dalë me libër shpije kundër, reagon kreu i Partisë Demokratike. Dosier në faqen 10 dhe 11, trakti politik i Pjetër Arbënorit për Partinë Social-Demokrate, shkruar në letra cigareje dhe i nxjerr fshehurazi nga burgu i diktaturës në faqet 10 dhe 11. Ndërkohë sa i takon shkrimeve, sot do t'i gjeni në faqet 8 dhe 9, aktorët e debatit për teatrin, aktorët e dobët të debatit për teatrin, nga Sokolballa në faqen 8, Albin Kurti që të mos përsëriten konferenca si ajo e Londrës, në faqen 9, dhe Spartak Ngjela, dy janë detyrat imediate të shqiptarëve, sot dhe otomanizmi në faqen 9. Shkrimet e temës ka që ishin për sot të pasuruara në faqen e parë. Do të shkojmë tani tek e përditshmja Telegraf që hapet me krye artikullin Gangrena e koncensioneve në shërbimin shëndetësor publik. 9.5 milion euro për sterilizim dhe dializë, të cilat zun 6% të shpenzimeve spitalore për vitin 2017, kur me kaq para mund të ndërtohet një spital modern, ndërkohë që numri i shtretërve në QSUT nuk mjafton për pacientët dhe nuk ka transparencë nga koncesionarët pasi mungojnë analizat kosto-përfitime. Në faqen 8 dhe 9 vjen i plot shkrimi. Shohim një tjetër shkrim, listat e legalizimeve në Tiranë, Elbasan, Durrës dhe Berat. Aloizni publikon listën emërore të qytetarëve që duhet të paraqiten për të tërhequr lejet e legalizimeve. Pronarët do të pajisen me certifikat pronësie për të shkuar në zyrën e regjistrimit pasurive, nga faqja 16 deri në faqen 18 për të gjithë të interesuarit. Shohim të tjerë shkrime, Amerikani rrini të qetë nuk ju sulmojmë, rrëfimi i Geraldinës, bashkëshortës së Sokrat Plakës, Ministria e Jashtme na filtronte biografit para se të martoheshim. Bisedat me ambasadorin e SBA-s dhe me ambasadorin ton në Këshillin e Sigurimit në faqen në vitin 1967. Aktualitet, pëllum kulla replik Leka Bungos, mbaj gati valigjen. Profesor Bernard Zotaj, kuvendet e krahinës së matit dhe infrastruktura e keqe largon turistët nga Shqipëria. Shohim të tjerë tituj në brendësi, pasaportat si biznes, ja 10 shtetet që shesin pasaportat e tyre tek miliarderët, ndërsa të tjerë pasi përmbushin disa kriteret veçanta në faqen 7. Pronësohet kalaja Beratit, Ministria e Kulturës shpërfill bashkinë dhe i kthen kalat në zgara qoftesh duke pretenduar për turizëm elitar në faqen 3. Dhe indeksi i ligjit dhe sigurisë i Gallup, Shqipëria rënditet e 78 në botë për sigurinë e fundit në Ballkan, njerëzit kanë humbur besimin tek policia. Interesa klanes, klienteliste apo luftë klanesh në treg. Deklarata anonime e AKU-s për mielin pa dokumentacion, djath me nisë shte, mish me salmonel, pa analizë konkrete, pa përmendur emrat e bizneseve dhe pronarve, pse lejohet kripa e zezë që shkatron veshkat e shqiptarve dhe rrit rastet me sëmundje kardiake. Opinion dhe koment nga akademik Recep Qosja, Adem Demaci mandat i gjithkoshëm dhe Adriatik Dosti për teatrin vendos Sovrani, pikpyetja duket se merr një përgjigje në faqen 10 të kësaj gazete. Ishte edhe e përditshmja Telegraf dhe titujt kryesor të saj, e lëm pas për të shkuar tek e përditshmja e fundit për ditën e sotme, është gazeta Panorama Sport që hapet me krye artikullin Zemaria apel Halitit, dua një dhuratë në sulm. Tirana, Bardhe Blut fitojnë 3-0 misoren me flamurtarin e Kosovës, Karabeci Super. Sentamu dhe Kobina gjejnë rjetën, por trajneri kërkon edhe një bomber në faqen 2 dhe 3. Ndërsa të tjerë tituj, Champions, ulërima mbrojtjes, Cungu bën gati kurthin ndaj Karabakut. Mes fushori shkodranët në mod Skënderbeu do krimin në faqen 8, plani ilicit vllaznia të kurren për trajnerin e ri në faqen 9. Partizani akord me fantazistin e Twentës, Gega ja bën me hile trashit. Shadrah e Ghan në bind trajnerin e të kuqve do të marrë 4.000 euro në muaj në faqen 4 dhe 5.
Juventusi pritje speciale Ronaldos blindohet Torino në faqen 15, Argentina si Lautaro një diamant i ri në sulmin e Interit në faqen 13, Milan çështja Bonucci, Juventusi tani do Ruganin pra në faqen 17, Gjermani Bayern i humb sërish, por Kovac kënaqet në faqen 18. Idrizi replik Gjicit, kontrata e kalas në laborator, administratori flamurtarit, vlonjatët që nuk i shkelin rregullat leta hetojnë. Legendarët, vlera në Mercato, Hysaj dhe Berisha, të dytët në Itali në faqen 12. Me ka shkrime, përfundojmë shtypin e ditës për sot në ekranin e Report Televizion. Mirë shikues të nderuar, këto ishin titujt kryesor të gazetave edhe për këtë ditë të hënë. Pra jemi me 30 korrik, nesër është dita e fundit e këtij muaji, ndërsa ne do të jemi së bashku deri rreth orës 8:30 për të diskutuar një tjetër temë të rëndësishme që vjen edhe për ditën e sotme. Në fakt, gjatë javëve që kemi qenë së bashku në këtë emision, jemi munduar që të përzgjedhim ato tema të cilat ju na i keni thënë ditë pas dite. Problemet që ju shqetësojnë sigurisht hallet ose diçka tjetër që vlen të ndahet dhe që ka një interes publik. Dhe pikërisht duke qenë se gjatë javëve të fundit kemi patur gati çdo ditë telefonues të cilët na e kanë sugjeruar temën e sigurisë ushqimore ta marrim dhe ta trajtojmë pra në këtë emision duke marrë parasysh edhe rrezikun që paraqet, neve sot kemi përzgjedhur pikërisht një temë të tillë. A duhet të ndihemi të rrezikuar nga ushqimet e pakontrolluara që konsumojmë çdo ditë? Ka nisur në fakt edhe një lloj fushate nga ana e autoritetit kombëtar të ushqimit që duket se nuk po jep rezultatet e duhura, është bllokuar pra mielli, është bllokuar mishi me salmonela apo edhe të tjera produkte të cilat sipas tyre nuk i plotësojnë pra kushtet për të qenë pjesë e tregut shqiptar, por njëri prej sektorëve që mbetet më problematik është ai i frutave dhe perimeve, pra ne çdo ditë konsumojmë fruta dhe perime me pesticide dhe ende nuk ka një reagim nga ana e institucioneve, ndërkohë që ne vetë vijojmë të hajmë sëmundje çdo ditë me ndërgjegje të plotë. Kjo është tema që do të diskutojmë së bashku me ju ditën e sotme. Mirpresim mendimet tuaja drejt numrit të telefonit që është i afishuar gjatë gjithë kohës. Ju kujtoj adresën tonë në Facebook shqiptaria.com ku jemi live, aty mund të komentoni dhe ju lexojmë komentin së bashku me emrin tuaj, por po ashtu për gjithë ju që na ndiqni nga Shqipëria, reportviztv.al është adresa jonë e internetit ku ju mund bëni çdo ditë pjesë e emisionit për të diskutuar edhe për të dhënë mendimet tuaja. Do të mirpresim telefonatën e parë për ditën e sotme në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Ju po vlisni për këto ushqimorët. Po. A keni dalë ndonjëherë ju të vjen në për këto barxhat apo në këto tregtarë që marrin ushqime që i sjellin këtu në Tiranë? Po zotëri, kemi vajtur shumë herë edhe në Baço, edhe tek tregu i fruta perimeve dhe kemi parë se në çfarë. Ju thoni hajde se vetëm lutem uli pak zërin televizorit sepse ka shumë vonesë në komunikim. Po. Ju thoni që hajde të shumë për shëndetësinë, ju thoni për njerëzit mos. Por e dini në për fabrika. Shkoni në kombinat, shkoni në Mistomame, shkoni në Basare, shkoni në Dos, shkoni në Kavaj, të gjithë njerëzit gratë pas desin a masti qere. Kurse nuk doli një po këtu, sa liu nuk e lekte? Nuk donë, zi shkelje syri tak, e ne hop. Nuk bëhet që, nuk hetë Shqipëria këshore. Duhet bëhet një pastrim, nuk edhe një pastrim i papamën. Se Shqipëria nuk ka hecuri këshu. Vetëm vend numra, për ditë vrasje, për ditë presje, për ditë seri, ore qa botë këshu mërë burë, i ikën gjithë qa vetëm për visë janë me këtu. Ma shtonë fmi tonë me se janë, se nëshë s'karum zhjetë tjetër ma. O i turbi botë, qa botë këshu. E qartë, zotëri, faleminderit që bërë pjesë e këtij emisioni. Në fakt në shpeshherë kemi sjellë në vëmendje kushtet, sidomos në të cilat tregtohen frutat dhe perimet, duke marrë parasysh se në këtë ditë me temperaturat e larta janë të ekspozuara mjaft ndaj baktereve dhe ndaj sëmundjeve të ndryshme. Mirpresim telefonatën tjetër, përshëndetje, mirë se erdhët. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhët zotëri, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Mendimi juaj për temën. Në zemër në javë të mori dashuri edhe gazetar. Për sa i përket asaj temë që keni nejtur, unë dëshoj të trajtoj një problem tjetër. Po, lutem regjistrin nga i pak zëri në studio, po. U bëj thirrje e dirams, unë si individ. Po?
Ka probleme telefonata me sa duke, do të mirëpresim një tjetër telefonues të mbërritur në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Vetëm të lutem uli pak zërin televizorit sepse ka interferencë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët zotëri, faleminderit që bëra pjesë. Ju thasim nga Durrësi. Tema shumë interesante. Problemi i ushqimeve nuk është i ri. Gjatë gjithë periudhës tranzicione ka pas spekullime të jashtëzakonshme. Pa kemi këtë ngritje artificialisht një pjesë të shoqërisë që janë bërë milionerë, miliarderë në kurriz të popullit. Po kështu dhe shatasia jonë ka degradu shumë në prodhimet bujqësore, duke sjellë asortimente nga më të doblat si domatat, si kastraveçat, si shaqini, bostani, edhe pastaj ankos na i ble një ri. Ajtë të tonë ditur jemi sa besem që edhe që shije po bëhet në ngjyra. Ky është shqetësim i madh, shteti duhet ta kapi, por mos kemesim barra vetëm këtij shteti. Kjo është vazhdimëri, edhe me keq është Shtypi i jep këto probleme, mirë bën ka shqetësim, por kur nuk nxjerr emra kush biznes është protagonist i këtyre. Qoftë në mill, qoftë në vaj, qoftë kudo. Hidhet një bombë një herë, pastaj heshet. A nga personi këtij biznesit, a nga qeveria nuk e mbështet, unë nuk e kuptoj, por që ne jemi të rrezikuar si popull nga këto ushqime dhe produkte. Kam përshtypjen që edhe në prodhimet industriale, pra në veshjet e këto, ka një rënë të theksuar të cilësisë. Edhe nga mandat kineze që vishin bje, edhe nga turke, janë shumë të dobët sot. Si duket ato kanë gjetë tregje jashtë shtetit, edhe i porositë që dalin sa më dobta, e me shtim më të lira, dhe ne dashje shtrejtë dhe ata s'kenë fitimet pa numërta. Me që mora fjallën, zoti moderator, mirë për emisionin tuaj që na krijoni hapësirë për fol, unë si qytetar, jam i bindur që Shqipëria do të bëhet. Dum apo nuk dum politikanët, don momentalisht apo jo Evropa. Sepse shqiptar është popull vital, është popull trim, është popull që nuk i largohet trojve ashtu si shmenën e to. Përse ata shte? Unë kam përshtypjen që këto 27 vjet në Shqipëri të bëhet nga politikanët një genocid shumë i egër si i Serbisë, ndaj Kosovës, ndaj Kroacisë apo Bosnjë e Hercegovinës. Pse them këtë? Kemi 8.000 viktima gjatë kësaj periudhe. Kemi një genocid pa shembull, sidomos mbi rinin. Largoni nga Shqipëria, Shqipëria s'ka shpresë, Shqipëria s'rregullohet, Shqipëria s'bot, këtu është ulë kam krimi, droga, pasiguria, politikanët korruptu, etj. Kush japi shifra galopante, 800 milionë euro në dollar, 700 milionë, këtu 200 milionë, këtu është një të merë. Por edhe është një fakt që Shqipëri më shumë se gjysma popullit sot është jashtë. Unë po them është vepër e këtyre politikanëve që duhet të kenë hapësirë pafund citimin në Shqipëri, edhe çfarë mos i tjerë dhe njerëzit ikin jashtë. Por Shqipëria do të bëhet dun apo s'dun këto. Edhe ky për mua ky është një genocid që duhet ta në themel, edhe Shqipëria duhet merret më shumë për me këtë. Dhe e fundit që kam, ti faleminderit që kem kryer mundësi për të folur, dhe fundit që kam në lidhje me teatrin, dy fjalë. Po, shkurtimisht lutem. Unë ishëm i bindur që presidenti do ta kthejë ligjin edhe me një autoritet artificial se është 7 pika që prekin kushtetutën, prekin traditën, trashëgiminë e tepër. Ai nuk është president i vendit me pozicionin që ka si titull dhe si fuqi. Ai është president burr gruaje. Prandaj ai është i bashkuar opozitës për të penguar zhvillimet edhe bukurinë që po i sjellën Tiranës dhe që do vinë gjithë Shqipërisë dhe Shqipëria do rregullohet. Faleminderit. Faleminderit edhe juve që bëhet pjesë e emisionit. Shpresojmë edhe ne që Shqipëria të rregullohet dhe të bëhet një vend më i mirë, më i sigurt dhe me një mençënie më të lartë për brezat edhe që do të vinë, ndërsa do të presim telefonatën tjetër të mbërritur në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Presim vetëm pak çaste sa ta kemi të mundur komunikimin në studio, ndërsa gjatë ditës së dieshme autoriteti kombëtar i ushqimit ka bllokuar një tjetër sasi ushqimi. Përshëndetje zotëri. Mirëmëngjes, po të dëgjoj shumë mirë. Atëherë, mendimi juaj për temën? Po, tema këtu nuk di ku më ka po zotëri.
Ku t'ja filloj shqen nga ministri që dele thot gazeta politika gjell Kazani, më falë mu. Gjell Kazani, gjell politike, gjell një kriministër te për halabak. Po. Nuk di komunikim fare me gazetar, nuk di fare komunikim me media, nuk di fare komunikim se qa flet. Dile nga bënë za pralla të idol atja në Facebook. Jo gjarpi, jo kriministri është një halabak i ndyrë që po e mashtron gjithë shqiptarë. Po. Vitingu janë pranohet të gjithë ato të kriministrit. Kanë vjerë, s'kanë vjerë, kanë bënë gjithë. Unë kam një mendim. Qofse kriministri janë që zoti, t'ja u marrë pasurin gjithë prokurorëve dhe gjukatëve dhe ja u shpërtojnë t'i shtrim rrugë për popullin. Po. Me që ai që nga ka që zoti dhe do vitingi dhe do pasërtin prokurorin gjukatë, t'ja u konfiskojnë pasurin, shtëpiat, makinat edhe t'i shtrim rrugë. Ne po vunë për rrugë në përshatër, në qytet të në Tiranë, unë rrim pasuqon, edhe rrugë që në cop-cop. Ujë s'kije, rrugë s'kije. E rendë nuk kije. Shefi qarkullimit në Tiranë ku do më për lek edhe punan. Fugoni pa lek, gjakshvenqi pa lek, taksia pa taksa, të gjithë. A që po paguan taksa është i diskriminuam sot. Po të thënë në ndërshmëri diskriminuam. Po, mirë. E qartë. Si diskriminuam, dilla i papami atin rrugë dhe punan, zotëri. I lutem shumë, që se a i do me bo shtetë le da bëje. Ku shteti nuk marë ma i duta. Mirë, e qartë, falenderoj që bërë pjesë emisionit dhe që ndave mendimin qoftë për temën e ditës, por edhe për situatën aktuale në të cilën po kalon vendi. Do të shkojmë tek telefonata tjetër, numri është i afishuar gjatë gjithë kohës për ju që në ndiqni për herë të parë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Vetëm të lutem uli pak zërin televizorit sepse krijon interferencë në studio. Mirë mëngjesi, zotëri. Mirë se erdhët. Po, e ullë. Dhe jo besi. Po, zotëri. Përse përket problemit të ushqimeve është me gjithënd i kanë ngrenë në e kohës. Është shumë interesant si lejohet kungull të shidën për sharti. A ke provuar në një tasha, a ke pasë që çfarë ndosë të më se çfarë është. Si lejohet të prodhohet të dhe pasaj bënë këto produsit, fillojnë e bërë njësë në shqit e prodhimi, kur s'ka për të shqit e prodhimi që dhe prodhojnë të tillë domate, të tillë sharqi, të tillë bostan. Që kjo është një përmendimin tim një nga problemet më të mëdha që ka sot problemi ushqimor në Shqipëri. Dhe që do të vazhdoj kështu, shqiptarët përfundimisht do të kthehen në bagti, domethënë, jo në njerëz që trajtohen me ushqim për njerëz. Problemi i dytë për sa i përket politikës. Më bën shumë përshtypje fakti që presidenti i Shqipërisë kthehet bëhet palë. Dhe në qo se bëhet Allah për Alabaka, e Alabaku pasu qani ratë parë do të tregojë për Alabak që është presidenti i Alabaku Shqipërisë. Nëse të mos ndalemi në fyerje personale dhe mendimet njëri tjetrit. Mirë, me etiketoj se kështu e meriton tjetër në fjellë, kupton? Kështu që ka mendim për temën e sonë që ka për një temë shumë interesante, që se ngerim e ke kjo probleme të fjellë. Edhe është problemi që sot AKU-ja dhe vetë shteti duhet jetë në lëvizje totale për të zgjidhur problemin e ushqimit të popullit shqiptar. Ndryshe ardha do të jetë tepër vështirë. Po duke sikur kemi edhe ne pak faj, se bijem dakord me ato që na shesin, nuk ngrihem zërin, ato që na japin ato blejmë, domethënë nuk është se kemi shumë problem. Ke shumë të drejtë, kështu ndodh, edhe ne jemi indiferentë ndaj asaj që ndodh. Por problemi është që unë duhet ka problemi që në prodhim që atje ke ato fermat që prodhojnë, edhe që japin popullit ushqim. Ato dhe sharqini, unë nuk e di që se ke provuar si vjetar në sharqi. Sharqi thot me kungull thot. E u tonë vetë shqiti ta thot, kjo sharqi me kungull thot, unë nuk e kuptoj si mund lejon një prodhim i tillë kaq masiv. Mirë, e qartë zotërit, falenderoj që bërë pjesë e emisionit, në fakt është realiteti i dhimbshëm i kohës ku po jetojmë, po duke sikur edhe ne nuk e kemi ndërgjegjësimin sa duhet. Qoftë pasi nuk kontrollojmë ato që blejmë para dhe e dyta, ende nuk e kemi fituar kulturën e të kontrolluarit të datës së skadencës. Është mjaft e rëndësishme që një produkt të konsumohet brenda afatit të vendosur në etiketën që shoqërohet me të. Çdo lloj ushqimi i cili është i ambalazhuar e ka datën e skadencës dhe është shumë mirë që të konsumohet brenda asaj date. Më pas mund të ketë pasojë të tjera siç janë helmimet apo edhe sëmundje të ndryshme që shkaktojnë shumë probleme në shëndetin e shqiptarëve. Shkojmë tek telefonata tjetër, përshëndetje, mirë se erdhët. Po, përshëndetje, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, zotëri, cili është mendimi juaj për temën? Mendimi im është ky.
ka 29 vjet, pasi përishën institutet e prodhimit farave, torizit, mesej perime dhe tjera, ke ne mikin daruar ban eksperimente. Ban eksperimente mikit popull të deshëm, të zgjut, e tjera, edhe këto vetëm për fajt të Ministrisë Bujqësisë, kontrol, mos kontrol e tjera, që për sa një diçka asnjë nuk e bë punën, për kundërzi, bile, e ka shef që të jenë të falsifikuar, modifikuar, tjera, normale, që ti morën lek aty tërtarit. Duhet falemdejt që këtë qashtje, në mënyrë urgjente, po tjetë pas që se donë Ministri Bujqësisë, në falish, po do si do qevi, aja ka nomas me shtu dhe njërë diçka, në mënyrë urgjente të kontrollohet dhe vetëm kontrollohet të regu. Po të nxirën nga të regu dhe njëre mirë. Në pasha qiri për të qiri më kujdes, ka në barat mëra, si pasoj e modifikimi që i ka të bërë, nuk ka vetëm shërtimi më kupa dhe tjera. Në pas do matë, është vetëm një vit që mirë do matë, është faqe a zezë. Me pas betën si kaushuk e tjera që shpeke kështu Allah e ka të dhari ma mirë, miki nderuar, jemi të rizikuar në mënyrë pa diskutueshme. Edhe vetëm për faje të këtyre sot që nuk duhen me bën të tillë. Mirë, e qartë. Po. E qartë kjo. Problemi ditë në dy se qeveria i vjen Shkopi në rrota shumë. I vjen dhe kam shumë qartë të se nuk e kanë qef, se thot debat. Shqipëria bërë shumë problem, po dështën, po dhe tek e me gjithmen. Ma tjetë nuk banë ma mikin dhe rrë, nuk falisht të thamë dhe se. Duhet vërtet Shqipëria të banë. Rinia zdo dit e më shumë pa shpres, po zedhe e lërgot. Ma vjen shu di si qoka zmit, i lajnë atë në dytë, manastire dhe të italisë e tjera. Po a më një kuptoni që a genocid i bon rrët që të rrisë, gjelojë ashtu, i popullit. Edhe ju, nero gazetarë, du të shqetësej këtë punë, është të mërshme. Pse? Ka sa duhet shtu më në punohet shumë ma shumë, këtu në fali, shumë ma shumë punohet këtu, shumë ma shumë vitohet, janë gjithë ato veçanërisht bujqësi që mund të ketë bizneset pa shrizurat, pa diskutim, shumë da. Por kush të kuadrat janë sot, nuk i ndarë njerë, nuk i nëzisin, nuk i detirojnë që të punojnë më fritë djerë si për ja, anë e kanë, djerë, asë janë zezë, me kanalet pakullura, me kanalet raditës shkatruara, me mjetër që Stalinit, mik është me zonë alarmë, nuk është me, di mund të më mërë, më bëshar dur, po në e shvapë. Jo, nuk ka lidhe, thjeshtë ideja të respektojnë arsyeën kohore. Nuk punojnë këtu. Mund të punojnë si të këtu. Po të dojnë qeveria, po të dojnë, a të alimire, a i minë që përgjë, nuk është, këto mafioza që i bjenë, ushimi dhe falsifikot, diku e kashdojnë, se qasë nuk e di. Se nuk lejot, nuk prenohet ma më të dyktu. Faleminderit edhe ju që bëhet pjesë e këtij emisioni edhe që diskutuat se takon mbylljes së telefonit nuk ka ndodhur asnjëherë përveç në ato raste kur është thyer etika televizive apo është i kaluar aq sa nuk mban më afati kohor për telefonatat të tjera që janë duke pritur në linjë. Kështu që jeni të lirë të flisni çdo gjë, mjafton të respektoni etikën televizive siç unë besoni e dini që e kam një merak më vete dhe dua që nga ky emision përcjellen sa më shumë vlera dhe sa më shumë mendime të mira për shqiptarët që na ndjekin e para dhe e dyta duhet kemi kujdes kur të kalojmë hapësirën kohore, pra pasi pse morëm linjë nuk do të thotë që s'do flas askush pas ne, sigurisht janë të tjerë njerëz që presin për të diskutuar dhe për të dhënë mendimin e tyre ashtu siç e jepni edhe ju. Shkojmë tek telefonata tjetër, përshëndetje, mirëserta. Alo. Mirëmëngjes, përshëndetje zotëri. Alo. Përshëndetje, mirëmëngjes. Alo. Ka probleme telefonata me sa duket, do të shkojmë tek një tjetër telefonues. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirëserta zotëri, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Mirë. Atëherë, flasim sot për një temë e cila besoj se edhe ju si çdo shqiptar tjetër na shqetëson shumë. Po, përgjithësi këta zazavadet që janë ta i bëjnë i vetë, apo ta kam i kopë shogëles, më intereson që. Ja, kjo është gjë shumë e mirë. Paktën je i sigurt te ajo që konsumon. Problemi më i madh është te qeveria, për mendimin tim. Qeveria është problemi numër 1 i gjitha problemeve e hallave që ka të Shqipëria. Ky kryeministër si ashtu të qeverisë këtë vend është si mekanik kushtues. Për mendimin tim s'ka gjë shqiptare. Me fakte. Këtë me kap shtetin maksimum.
komplet shtetin e ka kapaj. Kapi institucionit, kapi gjitha gjanë, çdo firmarë të shtetit kapë dhe gjykatën edhe kapet mas vetingut. Shanë çdo kundërshtar, çdo njeri që i kundërvend, çdo njeri që e kritikan shanë gjithë me fjalë ma fryse, me fjalë ma edhe kapet vetingun, do të pastaj vetingun, cilin vetingun, cilat marrjena, do ma populli marrë kega, po çfarë vetingut marrë? Po njerëzit vritën për ditë, marrë, kë eliminoj shtetin, marrë, kë s'ka gjykata, s'ka kur gja, kë i ka shti dzezën gjykatëve e prokurorëve me çdo veprime që ban, e ka hall me ka për veti çdo gjë që nesër mos më dënu kërkosh, kë më ndan, o zëku, kë popull aq si trosh që kanë na marrë, kaq marrë që kanë marrë. Si ma dele flet aty me arrogancë më të madhe, shanë gjithë kanë aty si me kanë sa shqiptarë, ma. Kështu që për mendimin tem kë do të me shklu qeverinë o zënise se kja kulmi, kja funi. Mirë, e qartë. Tu vrite njerëzit për ditë si ka përkush. është dhe me ditë gjatë hyç, e vjellën shpia e vetingu. Po që vetingu, vratis? Vetingu në banë e ma kush drejt që të talë ma se banë. Banë e marë vetingu në banë i futi me në marë gjithë korruptu me të, po kështë dhe me e bakë të punë. Kja është gjë politike, gjdo gjë është politike. Dhe aj kush kundër vehet ati është armik. Shimon, armik kja ka mund. Armik, që se unë jam kundërshtar politik i di kja ka më armik. Po këtë Elber Hoxha e ka ba pak si me dorë, sa marë. Po këtë ka dërë publikisht. E qartë, zotëri, unë të falenderoj që bërë pjesë e këti emisioni dhe që diskutove pavarësisht se jo për temën e ditës. Do të shkojmë të telefonata tjetër në këto momente. Mi mëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mi mëngjes. Mëngjesi. Mirë se erdhe, zotëri, cili është mendimi juaj për temën? Unë do flasje për temën që më interesër mu. Në rrafë parë, këtë shtetë po shkatron në mënyrë më të skandaloza është Gjirmeta i Sali Berishën. Gjirmeta ka dhe sustane gjus, edhe ashtë një këtë diskutoj vare këtë kompet. A janë shkot, a i të këtë tot që rrinë, duke në gjuhë gjithë të telefonata, duke po të hapë që të topin, të rëbohesh ku një gjënë për i Gjirmeta. Duket se kemi probleme me linjen, shkojmë të telefonata tjetër, mirë mëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëngjes. Po, përshëndetje, mirë mëngjes. Mendimi juaj për temën? Po, për temën, mendimi i tema është shumë nevojshme për të diskutua, por kush po në një gjënde për këtë punë, sepse kja bo me qëllim që është në 91 që është sistemi ka dojë çdo gjë nga kontrolli dhe e kanë marrë në dorë ata të fortit dhe të pasurit, ata që kishin një dorë parë në atë kohë banë gjithë shka, andaj këte i futi Europa, këto herbicide që në këto hormone që në këto helme i futi Europa, sepse dhe ma përpara s'ka pas, kush e ditë kështë me që, kush e isha i që shpikti me bo postanin në kungull, ose me bo domatën ose spesin sa koka e kalit, dhe si përfundim aja është i bam me herbicide, a i të fut kancerin, fut smunin e zafak, fut në prostat, fut në pankras, fut në gjdo loj trupit, pra na janë në shpitalën të me kancere, me gjdo loj smundje, s'ka një njeri në Shqipëri që nuk jo ka fut kanceri këtë 27 dite. Kja ba me qëllim për t'i mytë, për t'i shkatruar shqiptarët, fizikisht, moralisht, shpirtërisht, ekonomikisht edhe moralisht. Kjo është ba me qëllim nga Europa, e din edhe Lopa e din, se këta ma për para s'ka pasë dhe s'do kishte pas kur, po s'kishte nga e sistem, pavarësisht se buk fat, po buk e pasë, buk pa kancer. Edhe, e dyta, në dalë të vitingu pak edhe të këto burje që bojnë ta pushtetarë të djoni, thot, oftu ba këtej tjetër edhe, tjetër thot i lash mirë, tjetër thot i lash gjarëprish. Unë do të thënë këte. Ky veting është këtë sa përlagojnë, sepse të gjithë ata që kanë dalë Fajshëm? Pa ju si ku pasurinje dhe janë hesht, gjoja janë shkarkuën nga emisioni, ata prapë se prapë do zjerin drejten, sepse kush dhe tuta shqiptare është e bavë në të njërë që këta të zjerin drejten. Do t'ju japin shteti edhe asistencë, do t'ju japin edhe drejt tjetër, dhe prapë se prapë ata do grujnë poplin edhe aqë, ma kesë që e kanë grujt.
kurse këta që i qëndrojnë në detyrë me 1 miliard lekë që dalin me shkelje të komisioni ku japin llogaritë me raportin, ta prapë qëndrojnë në detyrë si kryetari gjykatësor dhe kryetari i gjykatës kushtetuese të gjithë. Ata e kanë pasur në dorë gjithë sistemin e drejtësisë për 27 vite. Dhe prapë ai thotë unë duhet konfirmohem në detyrë se mua më takon me vajt Korrikën, sepse ai nuk do më lëshu Korrikën, Korrika është gjë e bukur, është gjë e ëmbël, është gjë e shkëlqyer, s'ka prodhim, ka të ardhuna, ka dhe hemburrje, ka dhe gjithçka. Pra me e vështirë me lëshu Korrikën. Prandaj nëse unë kam thonë edhe para 3-4 ditë. Prandaj nëse këta njerëz që kanë dalë me shkelje, kanë dalë me probleme me që u bën ky vettingave u bën si punë legjende, ka 2 vite që debatohen për madhe, ta të gjithë që kanë dalë me shkelje, sikur 1 milion lekë vjetër të kenë dalë me shkelje, po s'u futën burg, po s'u konfiskuan, po s'u bën shembull në Shqipëri, prapë kështu do shkojmë edhe 100 vite të tjera me këtë shkambje, me këtë mirim, me këtë pa buk, me këtë pa siguri, me këtë pa shëndetësi, me gjithçka. Faleminderit shumë për bisedën. Faleminderit edhe juve që bëni pjesë e këtij emisioni dhe që diskutoni tashmë janë disa telefonues që janë të përditshëm dhe që bëhen pjesë e emisionit dhe për këtë duhet ju falenderoj që përveç se na ndiqni edhe telefononi dhe jepni mendimet tuaja. Do të shkojmë tek telefonata e radhës. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe, zotëri. Dhe unë si të gjithë qytetarët e ndershëm, nuk mund të hesh përballë këtyre problemeve të kaq megalomane që është zhytur atë dheu dhe populli im i dashur. Sigurisht që Shqipëria i përket një tenxhere që gjithkush mund të gatuajë në të. Ne shikojmë që kryeministri ju e thatë që u takua me të birin e George Sorosit. Është pak se habitshme, kupton që po ç'kërkoni birin George Sorosit këtu më zotëri? Po. Dhe çfarë kërkon ai këtu? Nuk i mjafton aty Amerika, Australia, ku do diun, Rusia. Shikoni se çfarë ndodh në avdheun ton, këtu bën manipulime të jashtëzakonshme. Ai vjen këtu për ta sklamëruar avdheun dhe popullin. Se ne kemi 28 vjetë që baballarët tanë hyrën burgjeve dhe internimeve, madje edhe dhanë jetën atje, kurse për Amerikën, kupton, duke na cilësuar kriminalë të Amerikës, bashkëpunëtorë të Amerikës, sepse gjyshet tanë 100 vite më përpara kanë emigruar në Amerika, kupton, dhe erdhën këtu ndërtuan Amerikën me sakrificën gjithë e tyre dhe komunizmin 46 i shkatëroi, i futi në burgje internime, në burgun e Gjirokastës ka qenë babaim. Atje kishte më shumë mora në vend të dyshekut të Jorganit. Pra, kjo është Shqipëria. Shqipëria nuk mund të bëhet në këtë farfeje duke krijuar administrata që i përkushtojnë më tepër të huajve se sa popullit të vet. Pra, këta që janë në pushtet, thonë vetingu, o zotëri, këta për 28 vjetë kanë vjedhur sa për 200 vite që këta të mos punojnë. Shikoj e shpërtarë në keqë, unë kam thënë dhe një herë tjetër, të shikosh kazanët e plerave, i shikon për gjysur, nuk mushen plot, sepse s'kanë, nuk kanë që të hanë njerëzit, nuk kanë, edhe ndrohet unë pas dje, qava i domate se më që marmalli me vëndet, të hanë një domate me krip, si unë kam orgjim fshatare. Po kure qava, ajo jashtë ishe kush e flak, brenda ishte e barë komplet. Edhe bërë lafe në shtëpi. A kupton? Po kjo, po që është kjo punë kështu më zotri. Merë bostanin atë shalqinin kungull, merë domaten kungull, merë çdo gjë. Atëre përse votoni ju populli dashur? Përse votoni ju? Për qeveri komuniste. Ne komunizmin a futim në burg. Ne bëjnë vendin e kthejmë në burg. Sot e ka kthejë vendin në spitale. Sot e ka kthejë vendin në burgje. Sot e ka kthejë vendin në hipoteka. Shko popullin e gjerë për zyra, edhe nuk zgjerë problem. A kupton? Atëherë përse duhet votuar për ta kriminalë që vetëm se shtypin popullin e tyre, në dheun e tyre, i thonë ik largohuni, shkoni. Në kohën e komunizmit, po të kapin në kufit të fusën vjetë në burg. Kurse sot ik një burë, largohuni, që këtu të rinë vetëm komunistat.
Faleminderit shumë që më dëgjove. Faleminderit edhe ju që bëni pjesë e këtij emisioni dhe që telefononi. Do të shkojmë tek tema tjetër. Jemi duke diskutuar për sigurinë ushqimore, a duhet të ndihemi të rrezikuar nga ushqimet e pakontrolluara që konsumojmë çdo ditë. Telefonata tjetër, mirëmëngjes. Kam marrë shpeshëm në telefon të kemi marrën për të ardhmen e fëmijëve dhe telefoni që mora nga vjeshta. Kjo është emision që na prek fëmijët. Në prek të gjithë shqiptarëve, të majtë të djathtë. Po? Dhe këtë temë sot nuk duhet të apolitizet. Jo Saliu, jo më thejë tash. Po? Në rast se ke mazhorancë, do bëhen për në herë për shqiptarët, do bëhen vetëm për sigurinë ushqimore. Në rast se Edi Rama hik nga pushteti dhe nuk e vinë sigurinë ushqimore, do të jetë trasoj me madhe Shqipërisë. Për arsye, sepse po hiku pa vumë në vinë, sigurinë ushqimore, po erdhi e djatha me det për Shqipërinë, e djatha me këto pushtetetare, se po të vinë demokratë njërë që i durë Shqipërinë, po të vinë Lulbasha, me det në Shqipërinë, se sa harmone e ku të shkoj siguria ushqimore, ku të shkoj siguria njërzore, se s'du të të politizohem, du të përqendrohem vetëm me këtë lloj teme. Të gjitha, falenderoj për ata Top Channel-i, se kena këtu falenderu vetëm ju për kështu, vetëm të raport. Po për sigurinë ushqimore, vetëm Top Channel-in e falenderoj. Hallalli qoftë atij drejtori që ka qenë Ben Blushi aty, që ka pasqyruar një të vërtetë. Çfarë han populli shqiptar kanë dalë gjitha me harmone, me perspektive centrale për budallisë të tjera, janë të gjitha kanceroze. Ja pra që ku po shkën. Mirë, çfarë? Ja ku po shkën. Ja po shemë telefonit herë, po ndëgjoj atë, unë kesh bësh një kërkesë ju se më telefonit që të marr më. Desha të keni bërë temat nga më të ndryshme. Për që ç'është bëni temë për ju gazetarët, për ju mediat, sa jeni ju, se me në pyet një opinionin, sa jeni të shtrirë ju, edhe sa jeni pranë popullit ju. Ju jeni vetëm Tirana zyrtare, telefononi merrni njerëzit aty, në terren nuk jeni, se po t'jeni pushteti 4, në terren të gjithë Shqipërinë, nuk në vaj fenomen aty që ke voti aty. Po ju jeni po aty në jetë, se ti e gjali mirë, më të hesish përpara, am politika, am gazetari. Po flas për gjithë mediat. Ju ka politika, e në pyet një popullin. Ti merrni specialistët, ti merrni mjet aty. E në futëm studio bëjmë emision për shqiptarët. Po të na pyesish ne, ti pyet ju pushteti 4 mediave, sa jeni të shtrinë, sa jeni pranë popullit, e në shifës ku do të delni, ju do të delni më keq se sa politika shqiptare. Në fakti se smar mos i ke Shqipëria për të gjithë natën, kalofshi mirë, e gjithë mirë. E qartë, faleminderit edhe ju që bëni pjesë e këtij emisioni dhe që sigurisht diskutoni, sa takon temave nga më të ndryshme që marrim, sigurisht që është gjë e mirë pasi çdo ditë ka hapësirë, pra se ky emision nuk bën pushim as shtunë as dielën dhe çdo ditë kemi mundësi të diskutojmë tema të ndryshme, priremi të jemi tek aktualiteti dhe tek temat që shqetësojnë më tepër qytetarët shqiptar, por sigurisht janë tema të tjera të cilët pavarësisht se ndoshta nuk kanë aq vëmendje apo nuk janë aq të njohura, duhet të diskutojmë për të marrë vëmendjen dhe rëndësinë që meritojnë. Shkojmë tek telefonata tjetër. Përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes, përshëndetje. O zotëri. Alo. Përshëndetje zotëri, mirëmëngjes. Ishte probleme me telefonin pra zotëria, shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Unia për emisionin zoti gazetar. Faleminderit. Një javë të mbar pune. Gjithashtu edhe për ju. Vetëm lutem uli pak zërin televizorin. Po tani për temën që keni vënë sot, zoti gazetar, keni godit me shenjë. Po. Unë kam një vërejtje për të gjithë institucionin e autoritetit të kontrollit të ushqimor. Ato sa ekzistojnë kot si institucion. Po. Ato nuk bëjnë asë një punë. A më kupton? Pra, nuk është fjala që kryetari i qeverisë apo ish-ministri të ushtrojë këtë detyrë. Ka levat qeveria. Kjo është leva kryesore, kjo levë është bazë me zero në punën e saj. Kjo dihet zoti gazetar, se para disa ditësh ju e media në informuar që një sasi e konsiderueshme mishi vinte nga Brazilin duke shë, më zbegamin. Po nuk më morë vesh çfarë me të mish, se si erdhi, si u kontrolloi dhe ku vajti, si vazhdoi rruga e mishit, pra ai përsëri ka shkuar në destinacion. Këto ka pazalliqe të mërshme, zoti gazetar. Prandaj më duket se po lind nevoja të ketë një institucion kontra institucionit të autoritetit kontrollit ushqimor.
Në gjithë e detyra e qeverisë që të shkojtë dhe në fund sa situate, se populli shqiptar po helmohat. Është natyrshme që gjithçka, masave gjithë produktet nuk janë mosi të origjinale të furnizojnë popullin. Po duhet një kontroll i jashtëzakonshëm. Që është këtë prodhimet edhe të vendi që bëjmë ne. E pregu një parafonës. Ta em shëgjinë është si kungull, e mund tani. Ta në domatën është kret jashtë është do standardi. Me gjithëte, unë besoj që me këtë që keni godit ju, besoj që do të shkoj, jo në vesh të shurë, po të bjerë në atë vesh që do të aktivizohen autoritetet për katë. Kishë të qka të ljutëm shumë, në aso të mjafë mësi, edhe një minut, në lidhje me krimin e ligjit të zotit president për teatri. Përse për këtë teatri. A i ka bërë dhe i vëneshtë të pranimit ligjit për para, të ishte problemi i detit, pra ky president, nuk meriton të jetë presidenti i këtij vendi. Arsye para sepse ky është shumë i lakuar, duhet ta kuptojmë atë punë. Ka shumë ky, është lakuar jo Flori, jo video prifti, para po të shkëndem, po megjithatë ky është presidenti një partije, jo i Republikës. Prandaj, duke qenë i tillë, unë i propozoj ose i bëj thirrje parlamentit shqiptar që sa po të fillon sezonin e ardhshëm do të kërkojmë një mocion mos besimi. Ky nuk përfaqëson shtetin shqiptar. Tjetër, është vendi pa gjykat kushtetuese. Këtë e kemi kryetar, të drejtësisë shqiptare, kemi kryetarin të Komisionit të Mbrojtjes. Çfarë bën në gjykatën kushtetuese? Për 24 orë në që është garanti kushtetutës, duhet të mbledhet dhe të formojë gjykatën kushtetuese. Po ky thedon që vendet mos i ketë të ngritur institucionet në qëllim të shkojë për integratimin e vendit. Se këtë politikë një ujta i zotëri. Dhe për me dem nuk djetë president i pasuesi gjithë i popullit ose garanti kushtetutës. Ky kushtetutës do të shkatërrojë. Faleminderit edhe juve që bëni pjesë e emisionit dhe që diskutoni edhe temat të tjera përveç temës së ditës së sotme. Do të presim një tjetër telefonat të mbërritur në studio, ndërsa pas saj do të lexojmë disa komente nga shqiptarja.com, pra aty ku kanë mbërritur edhe mendimet e para për temën. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Mirë se erdhët zotëri, faleminderit që bëre pjesë e emisionit, mendimi juaj për temën. Mirë se gjeta. Ne kemi dëgjuar çdo ditë vetingu, edhe ato që dalën, ato gjyqtarë, ato prokurorë që dalën me korrupsion, edhe thonë që për shembull s'kan drejt ma që të fillojnë punë. Ato s'kan nevojë me fillu punë ma. E kanë siguruar jetën e vetë. Se nuk do të ato të va koncentrojnë ato për shembull çaj kanë ato pasuritë, ato gjanat. E të kthehet popullit që ja kanë marrë. A kështu më është drejtësia. Ti që të vjedhësh edhe të dalësh edhe të mos kesh ma gjemën kam më sfinje, ferën kam për tonë, popullit. Edhe kjo më shqetëson, se për shembull kanë amirë tonë, hinë aty në pushtet, vjetë sa vjesë, vinë një kohë dhe del aty në dergën e nxjerrin se ti ke bën korrupsion edhe asnjë sen tjetër. A kështu është e drejta? Më thënë nuk kanë shumë. Pa do të përgjigjet për atje ka dhënë, ose ti mëjë të t'i kthehet popullit. Çka ka dhënë? Mirë, e qartë, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Para se të kalojmë tek telefonata tjetër, lexojmë disa komente. Griseldi shkruan qeveria po merret me qeset, po ne po ham sëmundje çdo ditë ku qeset plastike, ndërsa kemi turp, thot, nga ajo që po konsumojmë dhe çfarë po ndodh në Shqipëri është një koment, ndërsa do të shohim së bashku edhe të tjera mendime të mbërritura pra në këtë transmetim të drejt për drejt të adresës shqiptarja.com në Facebook, nga ku ju keni mundësi që të komentoni dhe të bëni pjesë e emisionit. Mirë, presim telefonatën tjetër të mbërritur në studio, përshëndetje, mirë se erdhët. Presim telefonatën tjetër të mbërritur në studio, përshëndetje, mirë se erdhët. Presim telefonatën tjetër të mbërritur në studio, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë mëngjes, përshëndetje. Po, përshëndetje. Mirë se erdhët, zotëri, faleminderit që bëre pjesë. Po. Më vjekë se çdo temë që del këtu pak politizohet, kjo kalon tek
revanshët dhe më hënë të kë pasione politike. Unë do të thëmë se në gjë shumë parafolë që akuzojnë Ramën, ja, komuniste, kemë voto komunistat e sundojnë komunistat. Jo, zotëri, nuk, mos e ofendoni Ramën që asë nuk o komunist, asë nuk o socialist. Absolutisht, po ta garantoju me 100%. Ai nuk ka as ide komuniste, as ide socialiste. Ai ka, me këte që ka bombë këto vite, që ka uvezë në Shqipëri, për mendimin tim ai ka mentalitet kapitalist, puro kapitalist. Asë ka socialist, asë komunist. Ka që ju falemderit. Falemderit që bëtë pjesë emisionit. Të telefonata tjetër shkojmë pa humbur kohë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Atë ko komunist, sot asë socialist, për jeli omen, sot. Në kapitalist. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Ja. Po. O beqi. Po. Unë kam menimin që kontroli dhe bëhet në ushqime, dhe bëhet gjithkun nga shteti. Po. Se përso bo kontroli nga shteti, me bo cilësin e mishit, cilësin e milët, cilësin e ushqimeve të, na s'padim ku mu kapë, na qare pa hënë skena e ushqimet janë të skadume. E kam marrë sheqeri ka skadu të shtë vjetë, kam ble sheqeri skadu. Po. Atëre duhet po, kontroli shtetit, e ministri bujësis dhe të bëjë kontrolin me imësi. Edhe me gjobitat kompani, me gjobitat asi ka ato të materialet skadu me këtu, me gjobitat dhe me futbol. Ka menimin. Kështu që edhe flasë edhe pak për Ilirmeta. Ilirmeta nuk është të punu mire. Ilirmeta nuk është president i popullit. Ilirmeta është president i dy partivet. Po, mirë. Pa kam lafin që edhe këtu do të nëhet dorë nga parlamenti, nga ta qojnë punën për vend. Mos lanë njës këtë në detyrë. Mirë, e qarë zotri. Faleminderit që bëtë pjesë. Faleminderit, mirë të gjofshim. Faleminderit që bëtë pjesë e emisionit. Do të mirë presin telefonatën tjetër të mboritur në studio. Nuk duhet hum as pak kohë në mënyrë që të kemi sa më shumë komunikime për të marrë dhe për të dëgjuar sa më shumë argumente dhe mendime. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirë se erdhët zotri. Faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Am dëgjon. Shumë mirë të dëgjoj. Nuk e din qoftë se kemi sërish telefonuesin në studio. Halo. Po, përshëndetje. Kisha në që gjona. Po. Për tema shumë mirë. Faleminderit. Në ratë parë komplemente për juve. Faleminderit. Përsa i përket... Duket sikur ka probleme pra zotëria edhe në komunikimin, e ftojmë të tentoj dhe tjetë sërish pjesë e emisionin për të ndarë mendimin e time. Ne, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirë se erdhë zotëri, faleminderit që u bërë pjesë. Faleminderit juve që po në dëgjoni. Po? Lidhur me temën. Unë jam këte nga zona e Lushins, merrem dhe me prodhur perimet, dhe kur dëgjoj këto disa dhe specialistë që marrin edhe duke marrë shkas në një emision, duke nxjerrë një pjatë me speca, domate edhe thoshte këto janë me hormone, këto janë kështu. Edhe me sa pasha i afuti kotë, se ai ishte specialist, si që thoshte, po ai nuk më duket nuk ishte një ori i fare. Mori specia ishte do formuar dhe i thoshte, ja kjo duket që është me hormon. Mori një salator, ishte me majt hog, dhe thoshte kjo ishte me hormon. Asë një gjë nga ato nuk është e vërtet. Po. Edhe nga këto që dalin televizor të pak të kenë një hori për vete se kush është me hormone, kush nuk është me hormon.
Pra do thotë që forma një fruti apo perime nuk ka lidhje me mënyrën është apo nuk është me? Po, patjetër. Tani duke më tepër do e ngjerja një problem te këto pesticidet. Po. Na ngeli pompa në Kurris duke bërë nga 20 herë spërkatje dhe asnjë efekt. Dhe gjova një aty, bio është ai që unë ha mallin apo që ha krimi. Po. Po këto që spërkatën dhe prapi ha krimi, bio do t'i themi? Prandaj problemet janë të shumë lojshme, po megjithatë këtu jemi dhe kështu do bëjmë. Mirë, e qartë zotëri, faleminderit që u bëre pjesë e emisionit dhe që ishe pjesë këtij diskutimi. Shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhët zotëri, faleminderit që u bëre pjesë e emisionit. Përndimi për temën. Nuk për lidhje me temën që keni shtuar aty në kënd, desha të flas pak. Po. Po flet një njëri tjetër në telefon aty. Jo, është komunikimi së bashku, drejt për së drejti. Mirë. Po. E kam problemin që është që zëtu shumë me djera ma në fushat për pikën e grumullimit, për shembull bostanit ose zezavat dhe për shitje, o kanë pa lushje, për shembull një familje që dolin televizor, me të dëllën bostani kishte ngel pa shit fare, e u hell ka love, e hajtë ndopt. Nuk ka asnjë lloj rregulli, nuk ka asnjë lloj kontrolli në treg. Tërësorët biznesmen shesin, për shembull, biznesmen të vegjël, ne blejmë aty, blejmë për shembull domoshe të skaduam ose mesh, kosh, pulë, të skaduam. Asnjë lloj kontrolli nuk ka, unë habitëm. Ky ka thonë të bëj shtet, ku se di që shteti e kërcet, ky takset i vjen, nëse kontrol s'ka fare. Ka kontrol policia për gjëbis shoferët rrugës, më program, sa shoferët me gjëbis, sënë, sa njëse, më po shtetin e forës në përmes tasë, po kontrol s'ka. Po. Ka që lloj kontrole s'ka, që të mos në tag, lishe, fare lishe. Ushqimet s'kadume, ilashet s'kadume në farmasi, as funksionon bujqësia, as dega bujqësia, as veterinaria, mordhin baktia, nuk vjen njëri, po mërë i dashe janë skadume, si për njerëzit, si për kast, asnjë lloj kontrolli s'ka. Kështu s'ka qenë, po këtën qeverit e kalume, kanë pasi fa kontrolli. Unë në qofë një gjënë dikush, që për jashtë, ose ma një gjojnë administrata, u i bëjë thirrje në mes, që dhe që mos ta miratojnë ligjin për prishtë të asit, po i bëjë thirrje në mes me që ka krizi institucionës, si në parlament, si kudo, shpëndoja parlamentit dhe të kalojnë zgjedhjet parakoshme. Nuk mund qeverisë kjo qeveri. Mirë, e qartë. Ju uroj një ditë marë dhe ju uroj suksesin në mësim. Gjithashtu, faleminderit edhe juve, faleminderit që bëni pjesë e diskutimeve. Do të shkojmë në këtë momente tek telefonata e radhës. Përshëndetje, mirë se erdhët. Alo, mirëmëngjesi. Mirë se erdhe zonjë. Faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Unë u bëra pjesë e emisionit edhe filloj me një ah. I dëgjoj të gjithë me ah. Qatë të tuash, nuk e di, juve kuptoni vetë, bëni gjithë këtë emision kotë për mua. Qatë fuqie kemi neve populli, kush na dëgjon? Pse juve gazetarët nuk dilni një ditë, të gjithë sa jeni në teren, të kontrolloni domatet juve, të kontrolloni patatet juve, të kontrolloni doganat, edhe kështu bëhet, nuk bëhet kështu duke folur, qa mund të them unë, kush më dëgjon mua? Për ditë, do më thëmbushim televizionin dhe orën kotë fare. Kështu bëhet, zoti gazetar, duke e marrë juve në dorë, jo të fshiheni juve, sepse juve bëni punën aty për të marrë rogën, por nuk është ashtu. Nuk ka fuqi fshatari, jo. Nuk ka fuqi. Juve keni fuqin në dorë. Shko në dogana, vinë kaq emigrantë, se po dan pak nga tema, një tualet nuk ka, as në kafshis, as në kakavije. 4 orë atyri njerëzit. Atyri kamioni me mall, në diell, patatet, domatet, nga gjitha anët. Dilni një fushat e madhe juve gazetarët, edhe atëhere do fitojnë qytetarët. Vetëm atëhere, kur të dalin gazetarët do fitojnë qytetarët. Ta dëgjojnë të gjithë sot,
Se të gjithë hormone ham, skandal në spitale, skandal nga gjithë anët. Merreni në dorë, ju lutem, ju gazetarët, që të eci përpara ky vend. Ndryshe, folim kot çdo ditë. Mirë, e qartë, faleminderit. Jeni mirë, një javë. Faleminderit, një javë të mbarë, jeni mirë edhe ju. Do të kalojmë tek telefonata tjetër, nuk duhet të ndalem as në replika dhe as në debate, secili ka mendimin e tij dhe i falenderojmë që bëhen pjesë e emisionit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët zotëri, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Keni kap një temë shumë të rëshmire, dhe kjo tema nuk ka sot. Bile bë përshqipje shumë ai ish ministri i Panarisë që telefon vazhdimisht, a nuk e ka ditë këtë problemin e këtyre gjërave? Dhe sot del me parë tupësim më të madhe. Kjo është një fatkeqësi kombëtare për këto gjëra që hynë. Shteti duhet vejë në dorë direkt për këto probleme. Dhe kisha edhe një diçka tjetër për ju gazetarë. Po. Luzim Basha është disa herë në televizor me gazetarë dhe i gjetë gazetarë shumë të talentuar. Po se nuk ja bëni një pyetje atij Luzim Bashës, një nga gazetarët, që thoi, a je në gjendje ti të dalësh para drejtësisë për Gërdecin, për 20 janarin, për rrugën e Kombit, nëse këto çështje do të hapen, a në gjendje ai të dalë para drejtësisë? Pse nuk ja bëni një pyetje një atij Luzim Bashës, që fol kaq shumë për drejtësi? Qa dhe jurist? Prandaj zotni, kjo është step tjetër që thonë, dhe sa për ushqimin është problemi madh. Duhet kontrollu si sallamat, si domatet, si bustani, të gjithë, asnjë nuk është e saktë këtu te ne. Kaq kisha, faleminderit. Faleminderit edhe juve që bëheni pjesë e këtij emisioni dhe që diskutoni mendimet. Shkojmë tek telefonata e radhës. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët zotëri, faleminderit që u bëre pjesë. Mbështesa të zonjën që foli para disa minuta. Po? E kati shumë drejt, ju gazetarët mund të dini vetë në teren dhe mund të shikoni më mirë gjendje. Të mund të anisës që nga furi bukës që të shpëllohet buka, që nga salami, që nga perimet, që nga të gjitha gjë. Se neve s'na pyet një si qytetar, se neve dhe në vjeni me shqipsin, po shqipsi s'ka faj, se shqipsi e merë qaj e fshatari. Shteti këtu për mua nuk funksionon fare, në asë një dhoj drejtimi. Në një vend që nuk ka gjykata, farë mund të thuash. Ne kemi një kriministër që dele thot që unë do iki kur të dua unë, dhe jo kur të doj popit të thot ikë se ne ke punë në majtë e undës. Se këtu shikoni se të farë kriministër seriosesh. E shumë në punë të tjerë. Që nga sulë bushatë, që nga i quni i sekretajt paqe, që internonte njerëzit e i pushkatonte, që nga Gjamor Soruqi, e shumë të tjerë. Ne këta na dajtojnë. Edhe tha i qytetari që do bëhet Shqipëria. Jo, nuk bëhet Shqipëria, se këtu nuk ka asë një lloj perspektive, asë një lloj të ardhme. Këtu mbaron shkollën edhe e pa punë. Këtu janë në punë ata që janë të fortë, ata që redhin dhe. Këtu është një lloj anarshie që vetëm Zoti mund të dhejë dorë, se valla i të më rëbët, kemi 70 që këtu është anarshi, 25 me të ndërë dhe 28 me këta, 70 Ta e ronjë ju, Zoti gazetar. Mirë. Në vaj perspektive ka këtu, këtu është anarshi këtu të gjungur, vla. Hadi gjithë mirë atë rrupar. Faleminderit edhe ju që na telefononi, mirë të gjofshim, do të mirëpresim telefonatën tjetër. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët zonjë, faleminderit që u bëre pjesë e emisionit. Sa për të mëne mëngjesit tani jemi shumë dakord sepse çdo gjë është jashtë kontrollit. Nuk ka asnjë gjë kontroll, as mishi, as domati, absolutisht asnjë gjë. E para, ishte tema e djeshme djetë për punën e gjyqtarëve dhe këto. Pse nuk i dënojnë këto gjyqtarë dhe këto prokurore gjithë me radhë? Po i lejnë, i bën një vetin nga te dhe i hikin. Zaganjori, ju e dini shumë mirë se kush është Zaganjori dhe sa ka bo ai dhe sa pasuri ka. Si kur të hiqen të gjithë
duke filluar ke presidenti dhe deri ke i fundi, deri ke roja që është atje, t'ja u heqin xhepat, t'ja u zbrasin, Shqipëria ecën shumë përpara. Sepse gjithë lekun e kanë bllokuar politikanët, prokurorët, avukatët dhe gjithë me radhë. Po. Nuk ka absolutisht asnjë gjë këtu në Shqipëri që kontrollohet. Dhe më vjen shumë keq që ky populli shqiptar po vuan kaq shumë, kjo rini do vuaj më shumë dhe fëmijët e tyre do pasurohen dhe më shumë. Kjo është Shqipëria. Faleminderit. Faleminderit juve që bëni pjesë e emisionit dhe që diskutoni me ne. Do të mirëpresim edhe telefonatën tjetër. Jemi tek limitat e fundit të kësaj pjese të parë, tek minutat e fundit pra, ndërsa do të ndahemi më pas për reklama. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se erdhët, zotëri, mendimi juaj për temën? Ne vim nga jashtë shtetit për të bën plazh në Shqipëri dhe për të investuar për Shqipërinë. Po të shkosh në plazhin e Durrësit, edhe në Golem ose Maminas, nuk ke vend për të vënë një çadër ato fukarit e shkretë, sa kanë zonë ato zekend komplet. Zekend të mëdhej. Duke filluar çuke gjukatat, duke filluar çuke i lirë meta, e di Roma, e kret me rralli kanë zonë, nuk ke vend ku me lëmoj çadër, vetëm nëse të hen pisha kanal, ku ke bonjat me vënë çadër aty, si ka zonë komplet, nuk lë një vend hapët edhe vend që zonë ato. Ku çaj bashki, çajnë ato 5.000 lek një çadër për të në 3-4 orëre. Si ka mundësi ke punë, që ku janë ato gazetarë që nuk shkojnë me hollodis ato njerëz, më ka zonë vendin komplet bregdetet, komplet ato edhe thonë bin ka refugjatët, para e bin, qatë bin më bin refugjatët, po hiki këtë gjasteri për, ku janë të njerëz, ku merën të korupcionet të rrezikshme, që me gjukata, që me atje. Populli është bon fukaraj shkret, nuk ka buk të hajët, paguj qatra që me se shkuj me fëmijët e me ato, paguj komplet. 5.000 lek i qatra, 5.000 katastrofe madhe, katastrofë mbi katastrofat. Mirë, e qarë zotrit, falenderoj që bërë pjesë emisionit dhe që diskutove me ne. Në fakt, tema e ushqimeve është një temë e cila gjithmonë hapë debat dhe gjithmonë ka telefonatet shumë të cilat duan të jenë pjesë emisionit për të diskutuar dhe për të ndarë mendime, duke marrë parasysh se sa ndikim ka dhe se çfarë po konsumojmë në jetën e përditshme. Jemi të gjithë të ekspozuar ndaj rrezikut dhe jo vetëm në prodhimet bujqësore apo në prodhimet blegtorale, por edhe në ato të ambalazhuara, të cilat vijnë nga jashtë dhe nuk kanë asnjë lloj sigurie. Mirëpresim telefonatën tjetër. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Mirë se erdhët, zotëri, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Po bëhen 5 vjet që ai kryeministri ka thënë në pika, madje do t'i mbyllim fare lojrat e fatit. E kur vjen puna tani një debat atje me atë ministrin Ahmetaj, ne ka lënë deri fund vjetor asu. Por kryeministri duhet i përgjigjet emisionit Moskva, ka fjot në tarajt, i cili ka thënë se këto janë baza kur pastrohen parat e drogës një. Dhe dyta të varfrit, po shesin shtëpit. Por vjen puna, jo të t'i transferoj në vende, ku di unë, ne jemi një vend shumë i vogël. Edhe në Dajt t'i qojnë ato, edhe në Ostrovit t'i qojnë ato, edhe në Izdes t'i qojnë ato. Ne jemi popull kaq i vogël dhe kaq i varfër, kaq i vojtur se ato duhen mbyllur fare. Tani po shtrojnë veçorë të tjera, se populli shikon, se do t'ja ulet takshat e ku një unë. Kryeministri duhet dalë dhe të deklarojë, thotë. Kështu kanë thënë para 5 vjetë, thotë. Dhe kështu po për tani. Sepse nuk paralizon këta, ashtu si nuk paralizon edhe shumë probleme të tjera. Ju falenderit. Falenderit edhe juve që u bët pjesë e emisionit. Kam përshtypjen se kjo duhet të jetë telefonata e fundit para se të ndahemi në publicitet, por gjithsesi do e shohim në bazë të minutazhit. Përshëndetje, mirë se erdhët. Alo. Përshëndetje, mirë se erdhët. Alo, përshëndetje, zoti Besar, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, faleminderit që u bët pjesë. Atëherë, unë ma shkas nga i personi që preku problemin e detit, të plazhit. Unë jam kthyer dje nga Shëngjini. Po. Atëherë, jam dirë shumë keq, sepse edhe këte pranë kombëtare që është gjoja e popullit, deti, si ka mundësi deti më vëlla, është pranë kombëtare apo pranë private deti, shitet deti, jepet privatit. Atëherë të smape dhe mushi të taj thjesht. Deti është i marrë komplet nga politikanët. Të betohem, po të garantoj, nuk kisha ku me vendosin një çadër
a shazllon, si ka mundësi me paftyrsinë më të madhe të vendosës nga ato që vendosin në ndërtime atë shëritin e kuq, sikur ne ishin ato serbët dhe grekët 5 metra fiks, 5 metra nga trotuari që aty ishte ran, budallik, pislik, i papam, aty komplet është shitur deti në mënyrë private. Është një katastrofë jashtëzakonshme për këtë popull thjesht. Nuk e kuptoj. Unë i bëj thirrje zotit kryeministër, jo që mos vendosen shazllonet, e vendosen, ama më tepër se 2-3 sera duke filluar nga uji, nga deti inicial, vendosi 3 sera, ama lere dhe mbrapa qytetarët thjesht vendosin në çadër, se vjen nga ana ai tjetri. Vjen nga ana, nuk ka lek. Me qenë se jemi tek pushimet, nuk e di çmimet si ishin përballueshme për një familje me të ardhura mesatare? Jo, të garantoj nuk janë. T'japi garanci. Big market. Por nuk është mirë në ashta, po ta garantoj. Nëse mos përmendin emra se nuk ka rëndësi emri biznesit. Mirë, nuk përmend. Të gjitha çmimet, të gjitha pjesët ishin mbi 40% më të larta se në për qytetet kryesore ku jetojmë ne çdo ditë. 40%, një katastrofë, një hajdutëri, një monopolim i jashtëzakonshëm. Po unë kam të kjo prapë, si ka mundësi më vëlla kjo pronë kombëtare, të vjen një ignorant aty që thotë që ti thot nuk e drejt vendos çadër. Po seriozisht kam drejt vendos çadër në detin tim. Çfarë jam unë? Anglez jam unë. Po ti marr lekë të vëlla, jam pa lekë. Duhet vendos një çadër të bëj një plazh me familjen time, të ikim punë time. Si ka mundësi të shtitet deti më i dashur? Duhet urgjentisht nga kryeministri që të shikojë kryetarëve të bashkive që janë në zonat bregdetare, urgjentisht të hiqë shazllonet, jo të gjithë, vendos 2-3 sera, 4 sera, siç funksionon jashtë shtetit dhe vëlla. Kalon një pranë publike aty një 2 kilometra larg që pranë publike një xhep aty që aty se fushta as derri egër. Si që nga kjo punë? Me paftërsinë më të madhe. I bëj thirrje zotit kryeministër, që sot urgjentisht të kapi kryetarët e bashkive të heqin shazllonit, jo të gjitha, nuk them të heqë të gjitha, të heqë, të vendosi 3 sera, 4 sera, ama qytetari thjesht të bëj plazh me një çadër thjesht më i dashur. Falenderoj dhe falenderoj për kohën dhe miru pas. Faleminderit edhe ju që bëhet pjesë e emisionit. Nuk e di nëse kemi kohë edhe për një telefonat tjetër. Mirë, do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare shikues të nderuar, mos u largoni, rikthehemi pas pak me fleshin informativ dhe do të vijojmë sërish diskutimin për temën e ditës. Shikues të nderuar, pra kemi përfunduar kështu me fleshin informativ të lajmeve, ku pam disa prej zhvillimeve kryesore të ditës deri në këtë orë dhe ku sigurisht pra ishin përqendruara disa prej lajmeve kryesore, ndërsa tani më do të vazhdojmë sërish emisionin së bashku dhe diskutimin që kemi nisur që prej orës 7, pra aty ku kemi folur dhe kemi nisur të diskutojmë për sigurinë ushqimore, a duhet të ndihemi të rrezikuar nga ushqimet e pakontrolluara që po konsumojnë çdo ditë. Kjo është tema për ditën e sotme, sigurisht mi presim mendimet tuaja të cilat do të mbërrinë në këtë emision ashtu si çdo ditë tjetër, duke respektuar tani më disa rregulla të cilat i dini siç janë etika televizive dhe minutazhi. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Lidhje me pyetjen në ekran. Po. Kjo problemi i rrezikut të ushqimit nuk është problem vetëm shqiptar, por është problem global. Po. Problem që e sjell vetë sistemi. Machiavelli, një filozof italian apo anglez, nuk ka thënë që kapitalizëm qëllimi justifikon mjetit. Pra mund të bësh çfarë do mund të bësh vetëm që të arrish qëllimin që të fitosh para. Kjo që është pjesë e sistemit. Nuk është pjesë, nuk ka vetëm shqiptare. Për më një shembull, si ka mundësi për shembull që viçat që vijnë nga jashtë bëhen për 3 muaj bëhen 5 kuintal. Nëse viçat që rrishin familjar në Shqipëri, do ta mbajnë një vit që të bëhet 70 kg, 80 kg. Si ka mundësi? Po janë me hormone, edhe aty janë me hormone. Ose një pul për 6 javë bëhet 3 kg. Në Shqipëri do një familjar që rrin në shtëpi do 6 muaj që të bëhet një pul i kili gjys. Pra janë me hormone. Kjo është problem global. Edhe kjo nuk zgjidhet. Kjo mund të minimizohet. Po jo si mund zgjidhet. Do ka si mundësi në botë. Se bota ka shku 7 miliardë gjys. Nuk ishte miliardë gjys sa ishte në kohën time kur isha në figur në 7 vjeçare. Dhe ku do të hangë gjithë njerëz? Me këto përballohet, nuk ka rrugë tjetër. A vetë koha, a vetë sistemi, morim edhe prodhimet e fshatit për vete. Ai hedh grurit, i hedh 4 herë, i hedh urea 4 herë. Edhe thotë është grur bio. Kur nuk është bio? Bio është kur nuk hedh asnjëherë. Jetë hedhësh 4 herë apo nitrat apo suprosate etj etj. Pra, asgjë nuk është bio, por mundësisht minimizohet. Dhe gjithë ato smundje që sot janë shtu kaq shumë sa nuk ka kur shkoj, është pasojë e këtyre ilaçeve, këtyre pesticidëve, herbicidëve që ato e plehra etj që hidhen. E morin postani bëhet 15 kg nga i lushnjore atje. Nuk e shet, po nuk është asnjë kungull. Ai është omegj, nuk është bio, është omegj.
Pra, është pjesë e sistemit, nuk eliminohet, por mundësisht sa mund të minimizohet. Dhe kohën time, para 20 sa vjetësh, 3% diabetik. Sot mund të jetë rrit 3 herë ka herë kjo shifër. Po kështu me smunin e Parkinsonit, me smunin e pankrasit, smuni që dykuri që shumë të ralla. Pra, gjithë botën, është gjithë botën. E dyta, kam diçka për ato gjyqtarë që kanë kaluar vetikun, i pyeti dia për dia kur ishte, ai janë 100% absolutisht. Ato kanë qenë me marifetçi, kanë ditë mulën, kanë ditë fshehet, po absolutisht ja. Nëse 100% që arrihet në teori, që gjyqtarët arrihen në praktik. 100% janë të korruptuar. Po ka qenë marifetçi, kanë ditë fshehet etj. Mirë, faleminderit edhe juve që u bët pjesë e emisionit dhe që diskutoni me ne në këtë ditë të hënë. Do të presim telefonatën tjetër pa humbur kohë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe zotëri. Zotëria bëri politike dhe nuk bëri ashtu gjasmë se në kapitalizmin mos merremi me mendimet personale, lutem. Që nga i detyruar në kapitalizmin që Ndërkohë, mendimi juaj për temën, ndjehemi të rrezikuar nga ushqimet e pakontrolluara? Sa të duash në Shqipëri nuk ka kontroll, në bota ka gjithandaj kontroll, bën analizën në çdo mall që del në treg. Dhe po të kapen, të eliminojnë edhe të heqin licencën për gjithë jetën. Janë të organizuar në atë mënyrë që edhe hormonet të lejohen deri aty ku është e lejueshme. Nuk bëhet si në Shqipëri. Në Shqipëri nuk ka kontroll, edhe ato kontrolluar janë ajdut, nuk janë kontrollues. Ato të vinë aty, në qoftë se jep lek, le ta kesh edhe me elm, le ta kesh të nxjerr në treg. Kështu funksionon në Shqipëri. Po nuk mund të ta përgjithësosh gjithë botën, ta futesh në një kalup. Edhe në kohën e verit ka pasur ple kimike, azotike, të gjitha kanë qenë. Po nuk mund të themi që ato janë me hormonet. Që ta shikosh domaten të kuqe brenda e papjekur, të kuqe jashtë e papjekur brenda. Po. Është shumë janë skandaloze këto gjëra. Po jo vetëm ande në çdo gjë në Shqipëri janë shteti është jashtë funksionimit gjithandaj. Dash në gjyqësor, dash politike, kjo është e përgjithshme, nuk është puna se është vetëm në këtë brend. Në Shqipëri ka dalë jashtë kontrollit çdo gjë. Faleminderit edhe juve që u bët pjesë emisionit dhe që diskutuat me ne. Do të presim telefonatën tjetër të mbërritur në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që u bërë pjesë, vetëm lutem uli pak zërin televizorit që të kemi sa më të mirë komunikimin. Patjetër. Atëherë? Përshëndetje. Përshëndetje. Desha të folja në qingë mbi këtë vetingun. Po? Në parlament u bë problem qeveritar vetingu. Ja dhe vetingun e vu në funksion. Përse këto gjyqtar që pasuria nuk i konformohet, përse i vinë prap në punë. Ky Arben Broci, ky Artan Broci. Arben është dëshmori, po. Artan, i vlaj. Po. Përse ky person ku e gjeti që bleu pron te shalvaret? Ky Shkodran, shalvarja ka pas pronar Tiranë. Po. Pika parë. Pika 2. Ku shtëpia ky nuk i konfirmon që ka pasur para, përse gjyqtarët e vetingut e japin prap? Përse nuk futen në veting gjyqtarja Farie Buda, vjedhe kolosale ndaj pronarve. Arben Artur Gaxha, vjedhje kolosale mbi gjyqet e pronësive. Përse këto persona ndodhen prap në punë? Kjo është vitingu, jo viting ti dalin aty të palara dhe kur vje puna Edi Rama i ven punë. I bëj apel kryeministrit, shiko drejtsin, se do vi një ditë që drejtësia për popullin do dali, pa ai do jetë shumë keq me popullin. Ai është hajdut, shumë ka qenë gjithë jetës Edi Rama, shësh kalamon, për populli t'i vej gishtin kokës të veproj, mos të presim më
se Shqipëria mori fund nga Edi Rama. Faleminderit. Faleminderit edhe juve që u bët pjesë emisionit dhe që diskutuat me ne. Do të presim telefonatën tjetër të mbërritur në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Përshëndetje, mirë se erdhët. Alo. Alo. Po, të dëgjoj shumë mirë. Po. Të gjeri një herë? Mirë, faleminderit juve. Mirë. Atëherë mendimi juaj për temën? Për temën, që më thonë se folin shumë aty, është një realitet sot në Shqipëri, se çdo gjë që në të hangër janë jashtë standartit. Shteti duhet në nërhy, se gjithë bota fusin nga pak, por jo ka shumë sa fusin të të nësë. Ata pesticide, që mund bëhen këta zarzavate, të ushimet tona, të mishet e gjitha. Një thonen se viqe ose pullat dënë kohë për të rritë në ambjent, kurse këta një vëq me gjylpon, e banë për 2 muaj, e banë 1 kintal. Atëherë, ku janë këta akëruja, këta të shvejtit që në mrojnë popullin, këta janë të në mytë marë, janë të në mytë, më raftika për gjollit, të në putë gjollit, se po bimë të ligjë. Be smunje që të kena minja i herë, për nësë kena lëkë mërë të morsha, me shkute mjekë, se ata dojnë doren me pare, i lasët janë shtrejtat, sa dume, dhe të vejnë dorë mërë, sa vetë se me vjallë, sa ma shumë për vedi, mu pasonu, edhe ne, popullet vartën me në marë shpirtin. Po. Sa më të thonë ma te për bese, sa më të thonë? Gjithë janë vahojna, se gjithë i fusin vetin, kjo marrin pasonin, të napin me stres. Se kur dojnë me marë qatesin, kur dojnë me 91, këna dojnë tonë njësoj me du në gjepa. Po. Në me pa la fukara, ata u banin super miliarderë, a manë markeqen. I futë tonë me kryetër bashkishtë komunave, se gjithë kanë jellë, u banin me kaj 10 shpija. E popull i vartën se kaj 2 shpijet mo. Mirë, e qartë. Për shmes ditë bukur e të marë, e ta pritë zote i marë, se i mrekullushem. Faleminderit shumë që bëheni pjesë e këtij emisioni dhe që diskutoni një realitet i cili në fakt është realiteti i vërtet i këtyre 28 viteve në Shqipëri. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Dëgjoj, po çfarë që temë keni kap jashtë zakonisht mirë se jemi i përtiqëm aty në mjet të televizorit tuaj. Po e ke kap jashtë zakonisht mirë. Për sa i përket ushqimeve që vijnë jashtë shtetit, në çdo pikalimi ka laborator, e bëhen analiza. Makina që vinë me përishtim, me të nështë mas, sugjerohen me raport doktori, raport agronomi, nuk diskutohet që punë. Përse për këtë jashtë, përse ka për këtë provimet e mrejshme, nuk ka kontrol, pare. Qërë bëjnë agronomët e bashkivet, që bashkivet, qërë bëjnë të se nuk shkojnë ati këtë provimi që këmbullohet, edhe të japin raportën, atë se kam dritë në tyre të japin raport për provimi që merret. Kishim edhe edhe problem tjetër zoti gazetar. Po. Dje Sali Berisha ka shkruar një letër që kur është doktor është, po jo doktor maturitet grash. Që përdhënohet një gocë atje në Kroni. Dhe gjo këtu, më maskaravik mo, më palashavik mo, se ai që ka shkruar aty nuk ka mo ku më shkon. Ai nuk rrugë gocët vetë, që havën nga Prishtina e deri nga Gdi e nga Gdi në Amerikë, për runë gocët e botës, ai nuk është doktor grash. Që merrem nuk e për në punë. Nuk e që të ruaj që kush të rënohet, më falë për shprejhe, më falë se nuk do të ty të them, po nuk është doktore e për atë punë. Shumë kapim, me më qapë, si deputetët, me më qapë, si kryetari e bashkisë, me më qapë, si familjarët, si qirë nëmë familjes, ku ka makqish mo. A i do plumin orti, dritë në thonë, që pëna në jashtë do mërish. Mos kalojmë në të tilla shprehi, do plumbin, ky është muhabet që cilën ne kemi çdo ditë që mundohem ta ndal, po përsëri vijonin që ta tregoni agresivitetin. Jemi të qetë në mendimin që duam të shprehim, ndalemi tek tema, ndalemi edhe tek tema tjera, por pa u acaruar dhe pa u përfshirë shumë emocionalisht në atë që themi. Ndërkohë do të shkojmë tek telefonata tjetër. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Unë mendoj se ka 3 probleme që duhen rregulluara. Para 90-s ne kemi prodhuar të gjitha, edhe grurin, e sheqerin, e tjera, dhe këtë bio. Kemi realizuar, kemi importuar ato që s'kemi prodhuar ato në vend, është tjetër punë. Por, unë mendoj se është monopolizuar tregtia e madhra bujqësore. Pra,
e kanë monopolizuar qeveritarët e atëshëm dhe të tanishëm të këtyre 28 viteve, dhe ata vazhdojnë të futin malrat e tyre, nuk e bëjnë atë tarifën doganore kur vjen puna që shitet malli aq i pak të bio i vendit, që hidhet kudo, më kupton? Ashtu. Dhe e dyta, nuk investohet për bujqësinë e vendit. Thuhet kemi këto projekte për fshatin e këtej, nuk investohet asgjë. Dhe kultivusit e të gjitha bime, po e përgjithsoj, kështu, nuk kanë asnjë subvencionim nga shteti. Ato subvencionime që bën shteti për fidana, për molle, ku diun ato janë në një rreth caktuar të Republikës, 2 veta, 3 veta, kupton? I hedhin ato miliona, marrin 2 milion më shumë për shërbime me radhë, për 3 vjet fidanistët janë fare, janë skarcuar me radhë, për shkak të kushteve me radhë. Dhe kur vjen puna ne importojmë të gjitha nga jashtë. Pra, kjo qeveri dhe qeveri që kanë kaluar nuk kanë punuar për bujqësinë e këtij vendi, që hanë edhe ata, se edhe ata këto hanë, më kupton? Përkundra edhe ata hanë dhe pinë të gjitha ato që vijnë nga jashtë. Kur vjen puna për të zdoganuar, të zdoganojë letet, sepse janë të tyre, ata që kanë vendosur në dogana, po janë pasardhësit e tyre, kështu që çdo gjë këtu hyn sipas shefit, edhe ne i hamë nga halli. Më kuptove? Po. Shëndet. Faleminderit. Faleminderit edhe ju që bëhet pjesë e këtij emisioni. Do të presim një tjetër telefonat të mbërritur në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Ka probleme telefonata me sa duket e cila kishte mbërritur, do të presim një tjetër telefonues. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Më bëm përshtypje. Ne në fillim u gëzuam kur erdhën në OMG nga Amerika, u trumetua atëre do vinë OMG, hormone, tash u lërim, po vetë ne u gëzuam. Se bësh domatja e vogël dhe e donim të madhe, speska të vogël e donim të madhe. Tani u lërim. Jo, edhe jashtë kanceri kërdim bën. Si që bën këtu, kërdim bën dhe jashtë kanceri nga hormonet. Ti do thua s'ka kontrol. S'ka kontrol, se dhe ne që flasim, po ta kemi ashu do ta edhim. Ne një popull i pangopur dhe të kemi para, do t'i hedhim sa të na doj qefi. S'pyesim shumë. Që kështu kot flasin ata. Dhe ata më keqë ata që prodhojnë atje. E dyta është për vetingur. Ata prokurorët dhe gjyqtarët t'u merret pasuria, jo t'u lihet, t'u sekuestrohet. Se pasurinë e popullit kanë. Dhe kur të filloj e politikanë, filloj që nga Sali Berisha, që ku vajtën lekët e industrisë, ushtrisë, firma piramidale, të gjitha shkatrimin e Shqipërisë, ku vajtën? Dhe t'u jepet popullit. Merret atje Ilir Metës që ka privatizuar të gjithë Shqipërinë, duke filluar që nga Malisha i Tomorit, që e ka bërë privat atje, ka gryer. E Bektashin edhin para atje, hanë mish Bektashin. Ky popull jemi ne, këtë qeveria sa do të bëj 28 vjet u vu kazma. 23 vjet të Saliuti vuri mboli farën e drogës, farën e korrupsionit, farën e ajdutlëkut, farën e vrasjes, farën e prostitucionit që u morën vajzat nëse 7, nëse 6 nuk morën nga shtëpit. E i quan prostituta. Ky vend nuk bëhet. Sa të jetë Saliu, Iliri, e Basha, edhe me ky Rama bashkë. Gjithë të mirat. Faleminderit, gjithë të mirat edhe për ju. Do të mirëpresim një tjetër telefonat e cila kam përshtypjen se do të jetë telefonata e fundit për ditën e sotme. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Po, mendimi juaj për temën? Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, po. E desha me fol me gazetarin aty. Po, drejt për së drejti me gazetarin jeni. Përshëndetje. I uroj gjithë mira, zoti gazetar. Faleminderit. Vetëm të lutem uli pak zërin televizorit dhe më dëgjoj përmes telefonit. Tashti e ula. Po, atëherë? Mbo qefi që komunikojmë me ju, jeni shumë të mirë. Faleminderit shumë. Unë desha të flas pak, kam shumë për të folë, në fakt. Po? Se kam shumë për të folë, se jeta jonë është bërë shumë e vështirë. Jam pensioniste. Po? Si ka mundësi, zoti gazetar, që kanë met njerëzit, në përshatra kanë met këto humanistat,
me qes kanë dorë. A nuk I shef kryeministri jonë më zoti gazetar, me qes kanë dorë duke ushqy pensionistat të vjetrit, të smurit. A nuk E shef kjo qeveri, zoti gazetar? Çfarë bëjnë këto, more? Këto his fjalë njëri tjetrit, his thumba njëri tjetrit, pse më kështu marrë pushteti? Pse more, si ka mundësi një vend I vogël, zoti gazetar, sa një qytet I Italisë jemi ne, apo jo? Shumë e qartë. Jemi 3 milion ne. 3 milion është Milano, 3 milion janë qytetet e Italisë. Sa një qytet I Italisë me kryeministër që merr gjitha trokë madhe? I lutëm presidentit të Republikës, zotit Ilir Meta, ta shpërndaj parlamentin, ta shpërndaj dhe të bëhen votime sa herë që populli nuk është I kënaqur. Nuk është e thënë sepse u vu ky kryeministër, u vu kjo qeveri edhe tjetë e përjetshme. Nuk është e thënë në demokraci, zoti gazetar, ju e dini më mirë se sa unë, duhet të nahen qeverit. Ta shpërndaj urgjencisht. Ky popull po vun shumë, zoti gazetar. Po vun për sopën e bukës. Hiq një gjyqtar dhe një gjyqtar. Ato janë pasurur një jashtë zakonisht. Ku I morën lek? Te ky popull I varfër. Jemi shumë të varfër. Është Shqipëria shumë e pasur. Është me dritë, është me det, është me mal, është me fush, është prodhuese, nën tokë mbi tokë. E të vuj populli kanë me të bamirësit, a nuk E shef, ma nuk ka turp, ma nuk E zë një me gojë, ma gjithë parlamenti, gjithë ato deputet. Kryeministri nuk E zë me gojë këtë vanë për I morë buri dhe utë. Po kërkon të bëj gradacela. Po që na duhen gradacelat ne, që na duhen palatet ne, po që na duhen mërmën zoti kryeministër. Po hajnë artistat e teatrit për një teatr se do të aprishje të bëj gratacela. Po na zumë rakun e për gratacela, mordjen. Po pse më gradacelat na duhen ne? Po ato lek, kur pas ka leka I me bo gratacela, po le t'i shpërndajmë në për popull ato lek marë. Le t'i ngrej pensionet, mordjen, me 100.000 lek, çfarë do bëjmë ne, more? Ne do pagujmë drita, do pagujmë ujë, do pagujmë taksa sa vinë dhe rritet. Hajde mos I paguj po deshe. Se vjen edhe ta bën me nuk di se çfarë them, kam shumë po të them, po të më falish për kohën që të kam marrë. Faleminderit me gjithë zemër. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë, ju dëgjofshim zonjë. Të nderuar televizionistët, kemi ardhur në fund të emisionit Shtypi I ditës dhe ju edhe për këtë ditë të hënë. Kemi nisur së bashku kështu një javë të re, e cila uroj të jetë mbar për të gjithë ju që jeni duke na ndjekur dhe që keni telefonuar. Ju kujtoj që menjëherë pas pak do të jenë sërish titujt kryesorë të gazetave për të njohur me atë se çfarë kanë publikuar përditshmët shqiptare për sot. Faleminderit që na ndoqët, bashkë mirupafshim.